Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 1079, mbreti polak Boleslau II vret shën Stanislausin, peshkopin e famshëm dhe me ndikim të Krakovit. 1775, në Gjermani kryet ekzekutimi i fundit për një krim magjie. 1803, ministri i jashtëm i Francës Charles Taillebaud u ofron territorin e Luizianës për shitje Shteteve të Bashkuara. 1899, Spanja i shet Puerto Ricon Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 11 prill 1920, dhoma e deputetëve të Perandorisë Osmane në Stamboll u mbyll zyrtarisht nga Sultan Vahdettini. Pas këtij vendimi Mustafa Kemal Atatürk u bëri thirrje që kuvendi të mblidhej në Ankara. 1945, lufta e dytë botërore. Forcat amerikane shkrirojnë kampin e përqendrimit Buchenwald. 1947, SBA Jackie Robinson është lojtari i parë afroamerikan që luan në një ndeshje bejsbolli në Ligën e Madhe. 1961, këngëtari i famshëm Bob Dylan prezantohet në New York. 1965, në SBA një seri tornadosh godasin zonën qendrore perëndimore të Amerikës, duke shkaktuar 256 viktima. 11 prill 1970, anija kozmike Apollo 13 u nis për në hën. Dy ditë më pas, një defekt teknik dëmtoi anijen dhe astronautët humbën shumë prej sasisë së oksigjenit, ndaj u desh të anulonin zbritjen në hën. 1991, në Irak shënohet fundi i luftës së parë të Gjirit. Më 11 prill të vitit 1985, vdiqen Enver Hoxha, diktatori komunist i Shqipërisë që u hoqi vendin prej vitit 1945-1984. Enver Hoxha ishte udhëheqësi dhe drejtuesi kryesor i PKSH-s dhe më vonë Partisë së Punës së Shqipërisë. Më 11 prill të vitit 1999, në frontin e Kosharës, në Dukagjin pati betejë të ashpra mes forcave serbe dhe ushtrisë shërimtare të Kosovës, mes radhëve të UÇK-s. Ran dëshmor Agim Ramadani, komandant i brigadës së 138 të zonës operative të Pashtrikut, bashkë me 140 luftëtar të tjerë. 2002, Venezuela, një grup shteti mbështetur nga Shtetet e Bashkuara dhe grupet e mëdha ekonomike ndërkombëtare, detyron presidentin Hugo Chavez të jap dorëheqjen. 2012, një tërmet me madhësi 8.6 balli shkallës rritër godet oqeanin indian në brigjet perëndimore të Sumatrës, Indonezi.